Skuadrat e specializuara të policisë së shtetit vijojnë kërkimet në rrethinat e Shijakut për gjetjen e trupit të pajetë Jan Prengës, i cili u rrëmbye më 17 janar në Kamëz dhe mendohet se gjeti vdekjen nga torturat e rënda. Burime thanë se ditët e fundit plumbarët u zhytën në dy rezervuar të mëdhenj në fshatin Pjezës, disa kilometra larg kompleksit Golden, pasi lindën dyshime se viktima mund të ishte hedhur në to, por kërkimet nuk dhanë rezultat. Policia tha se skuadrat vijojnë ende të jenë në terren, edhe pse çdo ditë që kalon zbe shpresat të autoriteteve për gjetjen e kufomës së Jan Prengës. Për rrëmbimin e 49 vjeçarit deri më tani janë arrestuar 6 persona, pjesëtar të fisit Hajri, miq të tyre, si dhe antar të fisit Doçi nga Shkodra. Gjatë një seance që u zhvillua me dyert të mbyllura, gjykata e posaçme rikonfirmoi masën arrestit me burg për Bajram Leonard Delton Hajrin, Olsi Turjan, Festim Beçdilin dhe Ardian Doçajn. Në kërkim është Daltin Hajri, pronari kompleksit Golden, nga garazhi i cilit u nxor me një furgon të bardhë të mbyllur. Trupi pajeti Pengut, urdhërues të rrëmbimit të Jan alias Dot Prengës, dyshohet të jetë Gentian Doçi Furniqi dhe dritare Xhepi, ky fundit një emër i njohur i botës së krimit që ndodhet në një burg të sigurisë lartë në Ekuador prej 2014-s. Nga hetimet rezulton se vëllai Pengut kishte zhdukur një sasi të madhe kokainë në Britaninë e Madhe dhe me qëllim që ai të kthente mallin grupeve kriminale që e kishin financuar në Ekuador dhe trafikuar drejt Anglisë, i morën Peng vëllain. Burime thonë se vëllai Pengut e ktheu gjysmën e sasisë së drogës dhe pagoj shumën prej 700.000 pounds. Fillimisht hetimet për rastin u zhvilluan nga Prokuroria e Tiranës, por dosja ju kalua spakut për kompetencë, pasi nga hetimet rezultoi se Jan Prenga u rrëmbye, torturua dhe trupi pajetit i u zhduk nga persona, të cilët dyshohet se janë antar të tre grupeve të strukturuara kriminale.